Kjo tavë ka një shije të mrekullueshme. E duhet me shiju vetëm me çap, se ashtu e ka lezetin. Atëherë, si fillim në një tepsi, hedhim pak vajullinit, si përrështojmë patatet të cilat I kemi prej në feta jo shumë të holla, o ashtu dhe domatet të cilat I kemi prej në feta, hedhim specat dhe hudrat e ndame në copa. Hedhim pak vajullinit dhe ujin e nxehtë të cilin e kemi përzime salcë, kripë e erza. Si përrështoj mishin që e kemi rimarinu ma parë me kripë e piper. I vendosim letër furre të lagun e letër alumini dhe e pjekim në furrë të parangrohur në 200 gradë derisa mishi të zbutet. Pasta largojmë letrat dhe e rrisim temperaturën në 250 gradë dhe I japim mishit skuqin e duhur e tavat të mbes me pak lëng. Faleminderit! Kjo tavë ka një shije të mrekullueshme. E duhet me shiju vetëm me çaj.